Lidhur me këtë, se dhe unë e pashkë të video dhe të më drejtën u acarova shumë. Ka bërë shumë. I bëra, do t'i bëja një pyetje, po a i e dërgon fëmine vetë në kopësh dhe në qerdhe? Dhe nëse e dërgon se është i pa mundur për të rritur më atë. Sa, por, në eksperiencën tënde, sa e rëndë është, ose dhe ata që i sjellin, a i sjellin në mënyrë sekrete të mos e marrin vesh të tjerët? Jo të gjithë. Unë dua të them këtë që mua më vinë dhe më thonë, moza kam një hall të madhë, nuk kam e këta lë maman, babajnë, e kam vetëm, dua të kujdeset dikush për të, është pa qef, nuk kam mundësi të bëj këtë, këtë, këtë. Si t'ja bëj, du me thënë ku nuk pranojnë. Edhe rinë mendojnë, mendojnë, mendojnë gjatë, dhe unë që ta përmbret shkurt, dua them sinqerisht, në këto tre vite që po punoj në këtë qendër, 90% e tyre janë të gjithë o me fraktura që janë rëzuar, o me fraktura të kokës, me probleme shumë të rënda shëndetësore, të cilët ja kanë shkurtuar jetën dhe kanë parë të tmerr me sy në momentin e rrëzimit. Mentaliteti i shoqërisë, i lë këta të moshuar vetëm dhe ata kur vinë për qendra rezidenciale, vinë në gjendje të mjerueshme. Në gjendje të mjerueshme, me plagë, me fraktura, me gjithçka, me këmbë, që unë t'ju a tregu fotografin, ju do të merroheni, se si ka ardhur njëra me këmbët që duhet i priteshin këmbët, sepse kishte insuficiencë vaskulare, dhe ajo sot e kësa ditë rinë në karotë, si gjithë të tjetë thotë, unë të iki që këtu kur, sepse aty merë kujdes nga infermieri, nga kujdestari, nga mjeku, nga psikologu, nga sociologu, bëjmë argëtime pa fund.